Strategjia e punësimit është një mjet I cili do të përmbush synimet e vendosura për të ulur pa punësi në vend. Në ceremoninë e prezantimit të strategjisë kombëtare për punësi me aftësi 2014-2020, Kryeministri Edi Rama ka theksuar se strategjia e punësimit është një mjet dhe jo qëllim në vetvete. Kreu I mazhorancës ka ripërsëritur se hapja e vendeve të punës mbetet një prioritet I qeverisë I cili do të realizohet duke bashkëpunuar edhe me privatin. Shqipëria nuk ka vuajtur asnjëherë për strategji, por ka vuajtur pikërisht për jetësimin e tyre. Problemi kryesor I yni nuk ka qenë mungesa e legjislacionit. Ndaj për ne është fare e qartë, më shumë punë dhe më pak strategji. Ministri I Mirëqenies Sociale dhe Rinis Erjon Veliaj vuri theksin në rëndësinë e shkollave profesionale si dhe dhënies fund abuzimeve të përfitimeve nga papunësia. Strategjia kombëtare për punësim dhe aftësi ka 4 shtylla, ashtu si dhe 4 këmbët e secilës prej karrigeve tuaja. E para, transformimi I shërbimeve dhe I programeve të punësimit. E dyta, rritje e cilësisë arsimit edhe të formimit profesional. E treta, përfshirja e grupeve në nevojë, ngritja një tregu pune dhe një sistemi kualifikimesh që është funksional. Sipas të dhënave të Instat, gjatë 2013-s papunësia ka pësuar rritje me disa pikë përqindje në krahasim me një vit më parë. Gjatë fushatës, qeveria Rama ka pasur si një ndër premtimet kryesore krijimin e 300.000 vendeve të punës.